për të mbyllë këtë çështje se du të hap dhe çik çështjen e asaj dekomunistizimit që flasim më shumë dhe kulturën komuniste që e vazhdojmë, në të gjitha edhe ato që janë thonë jemi të persekutuar dhe kanë qenë persekutuar, po ti shohësh mënyra se si veprojnë me mentalitet komunist. Për shembull siç ke rasti i këtij të moralizotit do t'ju ham gjallë. Për çfarë do bësh ti? E para herë nuk ke fuqi me hangër gjallë, vetëm diskreditove veten. E dyta, nëse ke me hangër gjallë, merr armët, dil mal, sulmo, shtetin, po mos e bë karagjos. Sepse nuk e bë dot. Të morën në njoft, të morën për qenë mishin e pjekur, nuk është se jam han mish gjallë, kështu që nuk ka qenë metaforë. Por tash ti, desha them, si e shef ti? Si do të shkojë kjo gjendje? Do filloj parlamentin shtator. Me sa shohun parlamenti do të jetë më i dobët se parlamenti i shkoi. Parlamenti do jetë më i dobët sepse zoti Rama nuk ka më nevojë as për votat e opozitës. Në qoftë për shembull zoti Berisha edhe si kualitet them, si kualitet parlamenti do të jetë. Si kualitet ka kohë që ka rënë, domethënë, por megjithatë edhe mit parlamenteve të para nuk kemi se di vemi sepse pasojë e asaj politike është ata njerëz e lanë fushën e lirë dhe ju servilosën atyre të cilët nuk ndërtojnë institucione siç duhet. Dhe ata të fortë, ata gangsterët që detyruan Shqipërinë pse të bënë një ligj për dekriminalizimin me hejt fortë nga parlamenti, tur faqezes, është pasojë atyre. Nuk janë pa faj edhe ata, domethënë sepse nuk era një ditë e bukur që u mësyn në kuvend ta. Ishin tolerimet e tyre, ishin rënë dakord, ishin para interesave personale, ishte lëshimi në 2008 që i lanë që t'i bënin një lloj kodi vetëm për të siguruar vetëm në parlament dhe akujes, sepse siç e them, i kthehemi prapë njëjtës formulë, nuk ka qëllime të mira me mjetet këqija. Nëse ata e kanë bërë për kohë afatshkurtë vetëm për të përfituar vet, kanë sjellë të lloj ndëshkimi, pak që është ndëshkim shumë i madh për qytetarët. Unë mendoj që një minutë më parë, opozita duhet gjej fuqinë që të kthehet instrument i shoqërisë për të përmirësuar qeverisjen. Nëse nuk e bën këtë. Si kemi kush opozit? Ju deri tash i thatë që Berisha kështu dhe kjo opozita. Opozita thash, nuk thash Berisha. Opozita ku? Ku është opozita? Shiko. Ku është opozita kemi? Se tash duhet të jemi se nuk ka kohë më me bë ëndra Parnasi kur do të gjejmë. Në gati 700.000 qytetarë që kanë votuar kundër Ramës. Pra, domethënë duke përfshirë partitë e vogla. Do ishte naive mos mendonim që ka kaq shumë njerëz që mund të kenë fuqi për të bërë një koalicion tjetër mbar qytetar që të vënë vështirësi qoftë edhe Berishën, qoftë këtë tjetër, domethënë dhe të ndërtojnë një platformë shumë të rëndësishme. Po këto partitë e reja kishin mundësi me u bë bashkë, dim edhe do të kishin më shumë mandate dhe nuk u bën. Pra, unë mendoj që edhe jo naiv, është kultura vjetër gjimi. Gjuha e tyre, e disave prej tyre, mu më kujtoj të tamon gjuhën e Berishës 90-ën, 91-shin, 92-shin, domethënë demagog, pa mendim politik. Tham këtu që ja 2-3 kanë mendim politik, ne trashëguam njëjtin mentalitet. Trashëguan pra të njëjtin mentalitet nga komunizmi dhe i injektuan, po sikosh edhe politikanë të ri, flasin si politikanë të vjetër. I imitojnë politikanë të vjetër. Pra si do të sjellë si do të servilosen në kongrese, servilosen në forume, servilosen gjithandej, domethënë dhe po pra ajo e konformizmit për përfitu. Po, kjo është kultura jonë dhe ne majmë përgjegjësi si shoqëri. Po si mund të montosh gjithë këtë kulturë mërgim, se kjo të paraqitet pra ja.